Përshëndet ndërruar miq, jemi sërish bashkë me 24 sekonda emisionin tonë kushtuar basketbollit. Do të flasim sot veçanërisht për vajzat ku kanë mbyllur sezonin e rregullt. Flamurtari tashmë ka marrë vendin e parë, duke qenë se ka mundur Tiranën në ndeshje direkte në javën e fundit, javën e 21 në Vlorë, një ndeshje shumë e bukur me kështesë, po padyshim do të flasim edhe për Superligën dhe Euroligën. Kam sot në studio Ledina Koçi, sot pedagoge në Universitetin e Sporteve në Tiranë, ndërkohë ish trajner e Partizani dhe ekipeve kombëtare të moshave ndër vite. E kemi ftuar veçanërisht për këtë ndeshje dhe për vajzat, meqense mbyllen dhe sezoni i rregullt. Përshëndetje, faleminderit që jeni në studio. Gjithashtu dhe ne Andrea Artan Kuqo, përshëndetje. Të ftuarit e mi të përhershëm. Do ta nisim menjëherë me këtë ndeshje, fillimisht ndoshta edhe një batutë si fillim. Si e shet tani kampionatin, si ish trajner i Partizanit, je më ftohtë, më qet. Vajzat që kanë bërë vërtet një kampionat shumë të bukur këtë vit. Shiko, unë jam shumë e kënaqur njëherë që sot jam këtu si asnjëse dhe jam më e qet në thonjza, domethënë e shoh më ftohtë, por jam shumë e kënaqur sepse kam dy ekipe që i shoh me kënaqësi, Partizanin dhe Tiranën, sepse te këto dyja kam vajzat të cilat i kam pasur në një ekip dhe kemi punuar gjatë me to, me një punë shumë të mirë, kështu që për mua është shumë e rëndësishme që njëra nga këto të dalin finale. Por e shoh të fort, e shoh konkurrencë shumë të madhe, prisja ndeshje pak më të qartë me ndeshjen e fundit Flamurtarit Tirana, me bindjen time ishte që ndoshta me atë eufori që kishte marrë Tirana, ndoshta do dominonte dukshëm, por mendoj që ka shprehur pak çuditshëm shenja lodhje. Ka bërë pak lojë, mua më duk si një lojë pak e nxituar, dhe ndoshta kjo e penalizoi fakti që dhe humbjet e topave ishin të dukshme, 25 humbje topi Tirana, 13 humbje topi Flamurtari. Kjo tregon pak nxitimin e tyre në sulme dhe kjo mund t'i ketë kushtuar pak penalizimin e humbjes ndeshjes. Edhe përpos faktorëve tjerë që do të diskutojmë dhe më vonë, po kjo mendoj që ishte një arsye shumë e mirë. Okay. Për të analizuar. Ne do të ndjekim fillimisht kronikën, çfarë ka ndodhur të shtunën në Vlorë, fitoria e Flamurtarit me kështesë pra me Tiranën. Dhe kthehemi në studio për ta diskutuar, për ta shpërndar pak bisedën, edhe duke hyrë pak ndoshta edhe në taktik, çfarë ka bërë njëra trajnera apo tjetra. Kampionati kombëtar për femra zhvilloi javën më të rëndësishme në fundjavë, teksa Flamurtari në Vlorë priste Tiranën në vendit të dytë për të caktuar kreun. Ndeshja ishte e fortë si shpritej me skuadrat që nuk kalonin më shumë se 5 apo 6 pikë diferencë, të rezultati përmbysej sa në njërin krah në tjetrin. Flamurtari mundi që të fitonte 74-71 pas kohës shtesë ku 5 minutat ekstra ishin vendimtare me 3-3 pikshat e vlonjateve, 2 nga Memushi dhe 1 nga Williams. Nëse Tirana ishte skuadra më e mire e momentit, falecuris në kampionat dhe në ligën unike, Flamurtari përfitoi nga ngarkesa fizike e vajzave Bardhë Blu dhe mbi të gjitha luante në shtëpi përballë një salle të mbushur me tifoz. Tirana vuajti në fillim në pasimet e gabuara 11 humbje topi në 10 minutat e para. Vuajti mos saktësin në gjuajtje për 3 pikë dhe mbi të gjitha, vuajti tabelën të cilën e zotronte rregullisht Henderson e Flamurtarit. Tirana luajti shpejt, por që të luajë kështu, kishte nevojë që të ishte freskët fizikisht dhe të shtunën nuk ishte. Nuk ishte e qetë, aq sa shpesh kontestonte vendimet e gjyqtarit, ndërsa Flamurtari besonte tek rezultati dhe këtë tregoi më mirë me vet vajzat vlonjate në fund. Vendi i parë tani bën që Flamurtari të takohet me Vllaznin, e cila zuri vendin e katërt dhe pretendimet e shkodranëve janë modeste. Gjysmëfinalja tjetër do të jetë zjarrt në derbin e kryeqytetit, ku Tiranën e pret Partizani që kërkon të harrojë zhgënjimin në kupë. Zhgënjimin në ligën unike dhe për një vend të tretë në kampionat që nuk e meritonte. Partizani është i uritur, ndërsa Tirana e ngarkuar fizikisht dhe me humbjen e fundit edhe psikologjikisht. Ja pra, kthehemi në studio për ta diskutuar çfarë ka ndodhur. E nisim me Enean një ndoshta analizë, hym pak edhe tek taktika e trajnerëve, çfarë kanë bërë të shtunën për ta mundur fund-fundit skuadrën tjetër, që kjo ishte edhe një finale parakoshme. Shikoj, të dyja skuadrat për mua hynë të ngarkuara. Pse praktikisht Flamurtari u dhoqi gjatë gjithë kampionatit dhe një hap fals do t'i kushtonte shumë, realisht do t'i kushtonte shumë ose do t'i kushtonte shumë djersë për t'u rikthyer prapë në finale. Ndërsa nga tjetër Tirana e kishte
si thua atë mini finale siç e përmendin dhe zysha që duhet ta fitonte ndeshin patjetër për të shmangur, siç e përmendëm në javën e kaluar për të shmangur Partizanin. Pra, pasi është nga pjesa e skuadrës që kalon play-offin, është më e fortë, ajo që vërtet do rivalizoj fort. Për mua, domthonë flamurtari kishte mundësit për ta zgjidh më shpejt nëse si thosh për ta dominuar deri diku, pasi siç edhe kronika tha, dominonte tabelën. Dhe në momentet që ka luajtur me dy të gjata në fush, me lojë thjesht, shumë thjesht, domthonë futet topin poshtë dhe shënon atje poshtë, mund ta kishte po ta vazhdonte çik më gjatë, mund ta dominonte më kollaj, mund ta dëmtonte fort Partizan Tiranën, por këto janë zgjedhjet e trajnerit, zgjedhjet momentale të tyre. Tirana, unë e thash apo se jam në kaluar që mundet të ndjej çik lodhën e Ligës Unike, nuk dua ta besoj, pra nuk do doja që ta ngreja këtë alibin që u duk çik e lodhur nga ai udhtim, por nuk arritë dot të kishte të ngrinte ritmin, pra nuk arritë dot të luante shpejt, nuk arritë dot të dilte lojën e vet shpejt dhe me lojë pozicionale në një farë mënyrë duhet të kesh qoftë snajper për 3 pikë që të fillosh të tentosh më tepër për skuadrën, por dhe lojtarët që i ka dominuesën në këtë moment i kanë çik në mosh, të cilat nuk e përballojnë dot atë lojën e shpejt. Loja ishte gjithkohon e ekuilibruar dhe mund të shkonte sa në njërin kamp në tjetrin dhe kjo ishte e bukur për të na dhënë një panoramë se çfarë na pret në këtë. Flamurtari pa i hequr asnjë pa i ulur asnjë vlerë Tiranës, e meritoi maksimalisht fitoren dhe normalisht duke qenë skuadra më dominuese e kampionatit, basa dhe i takonte për ta mbyllur siç e ka mbyllur. Po të ketë një play-off më të thjeshtë në Vllaznin dhe do të presi se si do të dali derbi kryeqytetit në përballjen e tyre, domethënë dy tre ndeshje që kanë bashkë me njëra tjetrën. Okej, do të hym pak edhe në taktik. Si luajti njëra skuadër dhe tjetra? Çfarë problemi shfaqi Tirana taktikisht në këtë ndeshje me Flamurtarin, sepse ishte në avantazh, Flamurtari e përmbysi, Eri Mori e përmbysi sërish dhe në fund Vlonjate dolën fituese. Shikoj Henri, fusha e Flamurtarit është një fushë e vështirë. Gjithmonë ka qenë e vështirë. Përpos të tifozlikut që ka, ambientit rrethues dhe është një psikoz pak që duke qenë se prej vitesh u bë që nuk fiton kollaj ekipi i udhëtues, është bërë pak psikologjikisht e rëndë për lojtarët. Unë e kam provuar vetë në kurriz këtë punë. Do më falësh, vetëm një sekond, ne do të diskutojmë pak bashk edhe tabelen. Flamurtari, pra në vendin e parë, që e u thejsh tani, sepse javën e kaluar ne diskutonim, do e barazoj Tirana po jo dhe do e marri vendin e parë, që nuk ndodhi Tirana në vendin e dytë me 18 fitore, ndërko Partizani, pra në vendin e tretë, që s'kisha asë një shansë këtë javë që të merte një nga këto dy vendet para dhe Vllaznia vendin e katë, mërte Studenti, Teuta, Elbasane dhe Barleti. Një renditje e cila deri javën e fundit u diskutua, të duket surprizë kështu, apo e mendoje që kështu të përfundonte? Shiko. Dhe kthehemi tek fusha e Florës që është e vështirë. Deri diku, edhe e prisja, sepse nëse do ishte ndeshja në Farje Oti, mund të thoja të kundërtën që do ishte shumë e vështirë për Flamurtarin, sepse vetë Farje Oti t'jep mundësin për ekipin që është vendas të ketë më të kontrollueshme situatën. Ndërsa në Florë, thash, lojtarët shkojnë me një psikologji tjetër loje. Që kur nisën për të shkuar në lojë, shkojnë me para gjykim, Henri, të flasim drejtën, që është e vështirë, presioni është shumë i madhë, presioni ndaj të tjerëve, publikut, gjithë faktorëve tjerë. Mund të themi që unë nuk kam folur kur në lidhje me arbitrimin, asë njëherë, dhe kur kam qenë trajnere vetë, nuk kam folur për faktin sepse im shoq ka qenë arbitër. Edhe duke jetuar me një arbitër në shtëpi, e kuptoj shumë mirë se çfarë presioni kanë arbitrat. Dhe i mbështes jashtëzakonisht shumë përpos gjithë gjërave që kam. Shiko, gabimet janë njerëzore. Unë mendoj që kishte gabime. Kishte. Kishte, por nuk mund të them që janë gabime që ndikuan në lojë. Duhet të kemi parasysh një gjë. Pyetja ime është, humbin lojtarët, Henri? Tirana ka humbur 25 humbje topi, ndeshja mbaroi me 3 pikë. Flamurtari ka bërë 13 humbje topi.
Atëherë këtu ndalojmë dhe themi stop se nuk mund të kërkojmë fajin tek arbitrat. Ka humbur gjujtjet lira shumë. Ka tentuar shumë pa gjujtje nga tre pikëshin, ndërkohë që flamurtari ka tentuar shumë, por më shumë se sa Tirana. Pra ideja është që ne duhet të alibi bie. Atjetër. Pra për mua po, un kur nuk kam kërkuar ne do fillojmë të ngrejmë nivelin e basketbolit momentin që do fillojmë të bëjmë analizë për lojën tonë. Përsa ko ne do vazhdojmë të analizojmë punën e tjetrit, nuk do hecim dot përpara. Dhe për mua kjo është gjëja më e rëndësishme që mund të bëj Tirana, Flamurtari apo Partizani, nëse duan të dalin secila kampion. Nëse duhet të dalë kampion, duhet bëj analizë të thellë për punën e vet. Okej. Okay. Dhe pastaj për tjerë. Që ta shpërndajmë. Pra kjo ndeshje Flamurtari Tirana, sepse kjo ishte kryendeshja e javës. Pra mendon që ka vend për një alibi, gjyqtarët, publiku, nervozizmi etj etj apo në fund fundit u mund brenda parketit Tirana dhe kaq. Unë mendoj që ajo ishte një ndeshje shumë ekuilibruar, nuk kishte lodhje për mendimin tim, duke qenë që mund ta ludojmë sepse Tirana pati ngarkesën më të madhe në Ligën Unike. Ajo për Tiranën është një plus shumë i madh që arriti deri në play-off. Por dihet flamurtari gjithkohës në gjithë historinë e basketbollit të femrave gjithmonë ka qenë një fushë e vështirë. Flas me Tiranën kur ishte gjithmonë para viteve 90 që ishte kampione, atje kishte problem. U shoh disa gjëra taktike ndoshta për trajnerin e Tiranës sepse ka lojtare që duan të bëjnë lojën e shpejtë, por ka dhe lojtare që janë shumë të ngadalta që janë edhe pak në moshë të Tiranës. Por kjo ndodh edhe ke meshkujt e Tiranës, domthonjë që e kemi diskutuar se ne na bie gjithmonë që ndoshta duket sikur e kritikojmë më shumë se sa duhet Tiranën, por fakti që janë ndeshjet e fundit dhe na bie që të flasim për të duke bërë 25-26 gabime është jashtëmase shumë, sepse vetë nga këto gabime duhet të ishte rezultati shumë herë më i thellë. Pra që edhe flamurtari, domethënë me gjysmat e gabimeve që ka bërë, domethënë duhet i kishte shfrytëzuar. Këto lojtarët e shpejta të Tiranës përpiqen që të ecin shpejt, por lokomotiva është mbrapa dhe do detyrohen që të kenë një përgatitje fizike sepse nxitohen që të bëjnë edhe sulmet më të shpejta. Domethënë nëse është 24 sekonda ato për 10 sekonda mbarojnë sulmin, do një super përgatitje fizike. Që ta përballosh. Okej, po edhe flamurtari nuk ka ndonjë skuadër shumë të shpejtë. E bazon tek qendrat. Okej, po ajo e përshtati lojën e vet me dy lojtarë të qendra që e tha dhe ne gradualisht me lojën e ngadalt, ndoshta edhe kjo është edhe faktori që edhe flamurtari nga një ndeshje e fortë vinte me Partizanin. Me Partizanin. Pra, nuk mund të themi që lodhja më e madhe e Tiranës apo e flamurtarit më e vogël apo unë mendoj. Dhe Tirana ka patur sasinë ndeshjeve më shumë, sepse ka patur 4 ndeshje në 6 ditë. Por në një moment kjo është edhe mirë, sepse i ka mbajtur ato në tonus. Pra nuk i ka vënë në gjumë si lojtare. Do të kemi parasysh që lojtarët cilësisht i rrit ndeshja. Aktivitetet. Patjetër. Unë mendoj që dalja në vend të tretë në Ligë Unike ndoshta i rriti pak më shumë besimin tek vetja dhe kanë shkuar në Vlorë me një besim pak më të tepruar duke pasur parasysh që realisht kanë bërë ndeshje më të mira kote fundit se sa flamurtarë. 11 humbje topi në 8 minutat e para. Është nxitim. Nxitim? Është nxitim. Është lodhje apo jo, për mua besimi tepruar. Un po them që është nxitim dhe ego e lojtareve të Tiranës, ego individualiste. Që do të thotë që se cila do të përfundoj sulmin vetë, për të treguar se kush i jep fitoren ekipit. Ndërkohë që për të dalë kampion, duhet jetë skuadra e përbashkët. Unë këto e kam vënë edhe në disa ndeshje të tjera, kam pas rastin dhe të bisedoj pak me Mirzën, por nëse një lojtare nxitohet për të shku për të realizu pikën, ndërkohë që në mbrojtje ke tre lojtare të skuadrës kundërshtarit dhe shoqet e tua lokomotiva që tani janë mbrapa, nuk ke arsye me u nxitu me shku me realizu koshin. Pra ti nuk mund të përfundosh, sulmi është 24 sekonda, ti nuk ke asnjë arsye me përfundu sulmi për 5 sekonda, 6 sekonda. Dhe shkon në humbje topi. Dhe shkon në humbje topi. Po s'mund të shkosh 2 kundër 4 të një gjë tjetër shumë e rëndësishme. Cekon pak një moment që kanë marrë shumë gjujtje lira flamurtari apo kanë luftuar shumë tabelën flamurtari edhe në sulm. Kanë sulmuar sepse një problem që unë shoh pak në përgjithësi ke të gjitha ekipet tona. Por është e dukshme pak ke Tirana sepse mendojmë që është një ekip i shpejtë. E ka mbrojtjen shumë të tërhequr mbrapa. Jashtëzakonisht mbrapa.
Një ekip i shpejt nuk mund të mbyllet të tëra brënda në zonë, sepse e qënë automatikisht skuadrë sulmuse drejt një fauli dhe realizimi. Efton që të futet në zonë. Efton dhe ajo merë koshe faul në mënyrë shumë thjesht. Dhe nuk kemi asë një arsye pasaj me protestu. Ti vete sjell skuadrën drejt një fauli dhe të marri koshe faul. Drejt vete sjell. Atere nëse ti do dalish për pare me dy lojtare, pak më për para këtë topi, ta presësh topin më për para në mbrojtja atere kjo. Pikërisht të doja të të pyesja dhe endajmë pak dhe me Enean dhe me Kuqon. A mund dhe Tirana pas një javet të tilë, pra 4 ndeshën e 6 ditë të dalë për para të bëjë pressing, kam përshtypjen fizikisht është pak e vështirë, apo jo? Pra, unë të kam të doja të thuja, shiko, është dhe ideja që Zysha e thot për këtë, por kam ide në Mirza trajneri, pra kemi Mikesh edhe përmëndim edhe e flasim edhe në emër në Confidence, pra mund të këtë mënduar të i menagjën që këto forca, pra ishin 20 minuta shumë vendimtare dhe base ajo ka mënduar që ta këtë që më të kontrolloj pjesën më afer për të mos i lodur të goca ose për të menagjuar në qikë energjit. Mendoj unë, e para e dyta, flamurtari me dy lojtarët e gjata, si do mos ishte shumë dominuse, dhe nëse do t'i krijoje këtë distancë, futja topit poshtë koshit, do t'i ishte shumë herë me thjesht. Unë e vere, sa herë ato lunin thjesht, atë topin poshtë koshit, ato gocat ishin dominonin, pra Tirana nuk i ka mundësi të mbroj dy shtatë lartë një kosisht. Sepse kjo ndodhë për mua, për arsye sepse ato të rhiqen gjitha, dhe topin e parë po t'a veni re, ke flamurtari nuk e mbron asnjë. Edhe gjuajtjet nga tre pikshi, duke u fokusuar për të mbyllur brënda, ato lejnë hapur dhe pasi i shkon shumë kollaja, saj se nuk ka kush ta pengoj. Tirana ka më shumë lojtare. Gjuan Tirana pak tre pikësha? Shumë pak. Për mua duhet gjuaj më shumë. Nëse tenton të gjuash më shumë, ti afrosh mundësisht me pas kosha më shumë. Realizim. Nëse ti tenton më pak, nuk ke se si të realizosh më shumë. Kjo shumë është logari e thjeshtë. Ajo që... Po tre pikësha ti duhet kesh qitë tabelen aty. Ajo që unë kam është që Tirana ka më shumë lojtare se sa flamurtari. Për drejsa ti ke më shumë lojtare, ke mundësi për ti menaxhuar dhe energjitë e lojtareve. Në minutat e fundit të çdo periode, ti mund të androsh lojtaren organizatori që e ke më të lodhur dhe ta vesh presin një lojtare të re, se ajo ka vajza të reja me shumë energji. Ka lojtaren si puna e të shaut që është lojtare e të rejave, po që është shumë energjike, që mund të shfrytëzosh në çdo minutë të fundit të periodave për të shplodhur lojtaret e tua. Pra, e ka mundësin, e ka dhe luks Tirana për t'i ndruar lojtaret e veta dhe për t'i shplodhur minutat e fundit. Thjesht, duhet kesh pak besim. Trajneri tonë e kam të vështirë me kriju pak besimin ke. Kapen bas 5 lojtarve. E kemi këtë problem prej dekadash. Kapen bas 5 lojtarve. Gosht edhe është shumë e vështirë me shpërthy këtë zinxhirin për i dhënë besim një lojtari të ri qoftë edhe me pak minuta. Dhe pra ndaj ndodhë pasaj dhe rënja të ekipet kombëtare, besimi e tjera, Kuqo, tani Tirana rezikon me Partizani, sepse është në gjysmë finali me Partizani, një skuadër e plot, me stol, me budget, me lojtare të huaja. Në fuqi, pa dyshim që Tirana do të ketë shumë të vështirë. Ndoshta dhe kjo ndeshje ishte një finale për Tirana, sepse do eliminon të vënd Partizani. Të njëtë një bërë i dhe Vlora, se si do që tjetë tani në playoff, do në ndeshje në dy skuadrat të forta. Pra Tirana si bie që të ketë një super playoff shumë të fort, sa ndeshje janë ato, dhe do të ketë shumë të vështirë. Unë mendoj që aty do t'i duket edhe lodhja fizike Tiranës. Se ndoshta në këtë ndeshjen me... Pra ajo, do bënde këtë finale me Vlorën që të kapte vëndë parë për të eliminuar Partizanin, atë nuk e arriti, atëre i bie që do ndeshjet me Partizanin. Dhe aty mendoj që do shofim problemet fizike të Tiranës, që në ligën unike dhe këto. Me gjitha të mendoj që me Partizanin do jenë ndeshje shumë të bukura, që kjo mund tjetë finale për mendimin tim, duke që Partizanin ka një histori të shpejt, duke luetur titullin kampion, edhe do shta mund të marrësh një titull kampion, po që ta mbrosh atë është shumë e vështirë, do më që ta rimarrësh për sëri. Nuk e di, të shofim, Zysha në bërë një analizë shumë të mirë, sepse ajo e njefë shumë herë më mirë se sa ne, sepse kanë shumë lojtarë kanë kaluar nga dora e saj, nga eksperienca e saj, dhe kryu që
do jetë një kampionat i bukur, duke qenë 3-4 skuadra, sepse ne kemi vuajtur. Gjithkohës ka qenë Tirana Flamurtari, Tirana Flamurtari. Doli një Partizan, doli një Goga njërë, edhe u bënd disa kohë, do më dhe që ka ndryshime, dhe kjo është një hop cilësor, po them, për mendimin tim, sepse do ketë zhvillime. Okej, mirë, ne do të lëm pak vajza dhe do të kalëm tani tek meshkujt, sepse këtë fundjavë në pret një super ndeshje, si që është Beslidhja Tirana, praktikisht vëndi parë në renditje Beslidhja që nuk ka asnjë humbje, dhe Tirana që lufton për të marë pa tjetër vëndin e dytë, një vëndi dytë që më dhej do të shmangtet luante në fazën play-in. Kronika në isjaron më qartë që farë ndodhë me renditje dhe kush përfiton nga kjo ndeshje, dhe më dhej në studio do të diskutojmë kush fiton fund-fundi Beslidhja apo Tirana. Sezonit po i vjen fundi, por më e bukura pritet të nis tani. Në fundjavë ndeshja që ka më shumë kurioz mes basketbol dashësve do të rikthehet në parket. Beslidhja Tirana, ndeshja e kthimit e këtij sezoni, do të jetë shtunën në orën 18 dhe nëse për lezhianët nuk do të ndryshojë asgjë në rast fitore apo humbje, për Tiranën në lojë është vendi i dytë apo i tretë. Këtë vit dy vendet e para kualifikohen direkt në play-off, ndërsa nga vendi i tretë tek i gjashtë do të luajnë një fazë play-in. Ka nga ata që mendojnë se është sforcë të kujtuar se janë shtuar ndeshjet sidomos në finale, ku seria tashmë është me 7 ndeshje, por për te vendimeve që merren pa u pyetur kur grupet e interesit, do të kthehemi te ky çift, të cilët vijojnë të nxisin shumë interes. Këtë sezon Beslidhja nisi me Kupën e Federatës të fituar. Tirana fitoi Superkupën dhe më pas Kupën në finale me Lezhianët. Tirana është kampione në fuqinë, ndërsa Beslidhja, skuadra që po e mbyll sezonin në rregull, në vend të parë dhe pa humbje. Në ndeshjen e parë në 10 orë, Beslidhja fitoi në fushën e Tiranës, ku avantazhi arriti deri në mbi 20 pikë dhe Tirana që uli në 4 pikë, por pa e përmbysur dot. Tirana ka bërë herë gabime të tipit humbje me Vllaznin në Shkodër, humbje me Teutën në Durrës, humbje me Kamzën po prapë në transfert, që në fund të fazës së dytë e bëri të ishte në diskutim, madje edhe nëse do të kualifikoje apo jo për pjesën e postsezonit. Në ligën unike Tirana doli e shpartalluar nga Golden Eagle Ylli, ndërsa Beslidhja humbi me vetëm një pikë ndaj Prishtinës. Padyshim ishte paraqitja më e mirë për të katër skuadrat shqiptare, por vështirësia për të fituar ndeshjet e mëdha për Beslidhjen vijon dhe sidomos kur gjithçka diskutohet në minutat e fundit. E shtuna do të na jap një verdikt për pozicionet, por do të na lërë të kuptojmë nëse në fund të sezonit do të kemi sërish një finale si vjet apo Beslidhja do të ketë një tjetër kundërshtar përballë. Okej, sërish bashk. Atëherë, Enea, e fillojmë me një batut të kronikës që Beslidhja, atëherë kur duhet, nuk arrin dot të fitoj. Pra, finale kupe, me Prishtinën fund. Shiko, me Prishtinën ishte, e kemi parë, ishte në tjetër gjë, ose më sakt, e luftoj dhe në fund, përfitoj maksimalisht nga gabimet e Prishtinës, ishte Prishtina që gabuje shumë dhe që i dha mundësin Beslidhës për ta dominuar ndeshën në pjesën më të madhe të saj, por Beslidhja vazhdon të ketë është në qikë pjesa që ne kemi thënë që fillim, është backgroundi, është fanela që në shumë rastet nxjerr faqe bardhë. Ja ashtu pa kuptuar, kushdo që ka luajtur basketbol e di peshën e basketbol, kushdo që ka luajtur sport e di peshën e fanelës që ka shumë histori mrapa. Dhe këtë e ka treguar, domethënë edhe te shumë skuadra të tjera kanë dalë, janë pilotuar Goga etj me radhë, por në fund ditës kush ka dominuar? Tirana, Partizani, Teuta, pra Shkodra, Vllaznia, pra vazhdojnë të jenë dominuese, vazhdojnë të hapin probleme edhe atëherë kur nuk ta mushin me ledër apo dhe në parket. Okej, ne diskutojmë pak edhe renditjen, pra Beslidhja pas një humbje në vendin e parë, këtë javë luhet java 20 dhe fundit, Tirana në vendin e dytë me pikë të barabarta me Teutën dhe me Vllaznin, që luftohet pra këtë javë për vendin e dytë që më tej të shmang fazën play-in nga vendi i tretë tek i gjashti, ku është Teuta, Vllaznia, Kamza dhe Apollonia për momentin. Skuadrat e tjera janë poshtë dhe nuk do të kenë mundësi pra të luftojnë për një pozicion lartë. Pra, e gjithë situata është kjo me 6 vendet e para, të cilat këtë javë do të luajnë fort për një pozicion sa më mirë, ndoshta për të kapur vendin e dytë, pra Vllaznia, Teuta dhe Tirana. Beslidhja më tej do të dojë fitore prestigji, Beslidhja do të dojë një fitore morali, pra që të ta mbyllë dhe sezonin pas një humbje. Beslidhja nuk do të heqë dorë, unë kam thënë që para dy javësh kur ne diskutuam pikërisht që do arrinim në këtë situatë, pasi ishin çik më të qarta gjërat, çik më të thjeshtuara dhe Beslidhja kurrësi nuk do heqë dorë, domthonë kurrësi nuk do toleroj që mos lodhet, nëse do ta diskutonim kështu, pse është ajo që sapo e përmendën, ato hijet e të shkuarës, kupa, kampionati i vjetshëm në atë kthesë të pa imagjinueshme për këdo e tjera me radhë, pra që kjo Tiranë
neve na e ka gjetur si thua atë ilaçin për të na goditur atëherë kur ne na dhëm më shumë. Dhe realisht Beslidhja, Bilali me gjithë skuadrën e vet e garantoi që do të japi maksimumin fush aty në Aslan Rusi për ta dominuar Tiranën, jo për rezultate, pra për ta mbyllë me 0, me ndimin pak, nuk besoj. Po të siqen me një skuadër tjetër dhe mund të toleronte dhe mund të luante me ritëm çik më të ulët Beslidhja. Por ka një ekip mirë që edhe kur do ti të luash me ritëm të ulët në fund ditës ai ekip i ka mundësit për të dominuar qoftë me linjën të dytë apo me lojtarën çik më jo ata që luajnë zakonisht. Mendoj që do të jetë ndeshje shumë e luftuar dhe shpresoj që të jetë ashtu pik në pik, pa të mos na lëri në atë kënaqësinë e ankthit deri në fund. Pastaj se kush do fitoj Tirana prapë të gjatë do ta ketë vështirë, do ta ketë rrugën deri në finale, pasi gjithë skuadrat e tjera ose minimalisht do fitoj faktorin fush përballë, nëse mund të themi Teutës. Po. Që do shumë domethënë se pa si Durrësi vazhdon të jetë fushë. Teutës, Vllaznis, pra është betejë e fortë. Nëse do kesh faktorin fush. E diskutojmë pak pra, jo duke për parashikim, po e diskutojmë pak edhe taktikisht, si shet Tirana dhe Beslidhin, tani në fundin e sezonit. Shiko, janë të dy ekipe shumë të forta. Realisht, nëse Beslidhja nuk mendoj edhe as nuk e diskutoj fare, dhe me thënë që mund tjetë në i mendim i dokujtë se kemi dëgjuar plot fjalë që edhe mund bëhet në i tolerim, që mos argjoj energji, mos lodhet e kështu, por nuk besoj, është ajo që tha Nea, që ka shumë gjëra, ka shumë histori tek Beslidhja për të luajtur shumë fort në ndeshjen e të shtunës. Gjithashtu është ekip dhe afrimi është një trajner që nuk e ul kur tonusin e skuadrës. Dhe nëse një skuadër duhet dali kampion, ajo që thamë ke femrat, është që duhet ketë tonus shumë të largë gjithë kohës dhe skuadra, nuk duhet ketë luhatje të vazhdushme në përndeshje nëse duhet dalësh kampion. Dhe Beslidhja e ka treguar, po thuaj se këtë gjë që ka pas gjithmonë në ngritje fakti dhe rezultatet. Deri diku janë pak me Tiranën, unë i shoh të dyja shumë të forta, dhe mendoj që nëse do dalin në gjysmëfinale, pra nëse Beslidhja fiton të shtunën dhe ato dalin gjysmëfinale të dyja, Tirana Beslidhja, se del automatikisht Tirana më duket në vend katërt, mos gaboj. Po, duhet dhe nëse dalin ato të dyja në gjysmëfinale, atëherë mendoj që kushdo që fiton nga ato të dyja gjysmëfinale, mendoj që ka më të thjeshtë titullin kampion pastaj përpara. Pra sepse janë dy rivalet më të mëdha. Po të hymë pak tek lojtarët, sepse Tirana u përforcua me Robinson dhe me Aris, dy Amerikanë që ndoshta edhe nuk kanë dhënë shumë atë që pritej, ndërkohë që Beslidhja ka një skuadër që nga shtatori është e gjitha e konsoliduar, e mbuluar në çdo rol me 2-3 vetë. Unë mendoj që lojtarët që ka marrë edhe këtë që ka marrë në fund, është mendoj, ajo që ke parë, më i mirë në cilësi teknike dhe aftësi të organizimit lojës, se sa ai që ka marrë Tirana. Beslidhja ka një favor, them më të mirë, plus nga Tirana, sepse ekipi është, ajo që theti, është i konsoliduar që në fillim. Dhe ato për njojnë shumë mirë lojën në njëri tjetëri dhe kanë arritur në një bashkëveprim shumë të mirë kë njëri tjetëri. Ato luajnë lojën dhe arrin të kuptojnë njëri tjetërin ku ka shkuar lojtari për t'i dhënë pasin. Këtë vit ndryshe nga vjetë është një ekip që nuk luajnë për pik për njëri tjetërin, me sa kemi parë, por është një ekip që po luan për rezultatin e skuadrës, edhe kjo është një plus shumë i madhë. Tirana e ka pas gjithmonë këtë, edhe vjetë, një nga favorit e mëdhatë e Tiranës është që Tirana luajti për skuadër, vitin e kaluar, dhe ko që Beslidhjes lojtarët i shkuan pak për statistika. Pak të në syrin tonë në asnjanës nga jashtë që e shifshim ne, si do mos amerikanët që tani e dim. Kurse këtë vit, me sa kam parë, është pak ndryshet, lojtarët e Beslidhjes nuk po janë lojtarë që luajnë për statistikë, janë lojtarë që po luajnë për skuadrën, fryma ndoshta e afrimit që e mori vjetë në gjysë të kampionatit dhe këtë vitë vazhdoj plotësisht, ndoshta futi atë që a i kërkon të skuadra dhe është shumë rëndësishme kur lojtarët kuptojnë filozofinë e trajnerit. E vërtet. Thelbi. E vërtet, edhe fizikisht ka punuar mirë. Atëre, Kuqo, kjo sfid e të shtunës që në mbylla dhe sezonin regull tek meshkujt, si e Tirana Beslidhja? Në fakt, po e nisha nga zysha, pra të analizë që i bëri
të Beslidhjes edhe të Tiranës, duke qenë që Tiranës i kanë ardhur një dy lojtarë tani, pra akoma nuk janë lidhur lojtarët, po themi, me njëri tjetrin. Kurse Beslidhja është më kompakte, duke qenë që kanë gjithë kampionatit që janë bashkë, të huaj dhe Vendas. Kurse për këtë ndeshje, mendoj që tani Beslidhja çdo gjë e ka të sigurt, nuk as diskutohet domethënë që ka vendin e parë. Por po të ulesh, të bësh edhe kalkulime, sepse këto janë kalkulime, ndeshjet e fundit janë kalkulime të trajnerëve, se nuk i intereson në fitore apo jo. Dhe Beslidhja, besoj, Bilali duhet ta ketë bërë këtë llogari, që nuk i intereson shumë që ta fitoj këtë ndeshje, i intereson që të luajmë me një vend të katërt, që ta ketë më të lehtë, se sa të luajmë me Tiranën. Se do bëj një bumerang ndaj vetvetes, për mendimin tim. Tirana, në qoftë se fiton, shkon direkt në vend të dytë. Po. Dhe i bie të dali vetëm në finale, po themi, po e marrim të mirë fill, sikur do se do ndeshet me Teutën ose me Vllaznin. Kurse Beslidhja duhet ta bëj atë kalkulim, duhet ta shohë mirë me këmbën në tokë, më mirë të ketë një Tiranë 7 ndeshje apo të ketë një Vllazni ose një Durrës ose kush mund të dalë. Po, edhe ana sjelltas. Më mirë ta ketë Tiranën në gjysmëfinale 3 ndeshje sesa në finale 7 ndeshje. Edhe unë me këtë tani dëgjoj, duhet të shkojë në finale. I duhet që të shkojnë në finale, se finale është më ndryshe kur shkon. Po pra, u eliminua, po dole, me po Tiranën rrezikon në gjysmën finale? Padyshim. Unë nuk jam shumë optimist për Tiranën, sepse kam shprehur që avantazhin nuk fushë. Po pikërisht, po kush në Tiranë do luaj? Po, në Aslan Rusi ose Farje Hoxhi. Tjetër është kush shkon në Shkodër, tjetër shkon kur shkon Durrës, ose kush shkon me Flamurtarin. Po nuk është njësoj. Domethënë, sidomos për Dian, Farje Hoxhi me Aslan Rusin kanë diferenca shumë të mëdha salle. Po. Po jo, se desha ta përmendë edhe atë kur ka diferencë. Po për masat, sepse dukesh më i mobilizuar, më i mbledhur dukesh ke Farije. Është më i mbledhur, hapësira e vjes fundore me murin janë shumë afër, ndërkohë që Aslan Rusi ke hapësirë shumë. Aty realisht nuk duhet të luhet aktivitet. Nëse për mua gjysmëfinale aty play-off nuk duhet luhet fare. Aty është shumë e vështirë për femrat, për moshat. Sepse aty mjafton të vendosen 5 lojtarë ke moshat me krahët e hapura në zonë, mbaroi fusha. Jo më për të rriturit dhe jo më aq më tepër për meshkujt që kanë cilësi fizike të jashtëzakonshme dhe mbaron fusha. Tifozat janë shumë afër, pra është çdo gjë minus. Okej, okay, këtu dhe nuk, unë mendoj që Beslidhja ka më bën se këto janë kushtet. Jo, por nuk diskutova. Ne ndalemi tek pjesa e llogarisë jo, dhe unë këtë po them që për mua është më favor mendimi im që të përballet me Tiranën në gjysmëfinale për një arsye shumë thjeshtë, se në fund fundit vetëm një ndeshje do ketë në Farije Hoxhi. Dy i kanë Aslan Rusi. Kurse në finale është ajo që ndodhi. Aslan Rusi, Feti Borova, Tirana bën servitje në Feti Borova, dhe hapësira është e madhe dhe asaj nuk i dihet më asnjëherë. Zyshe, nuk po kap çështjen e fushës, po kap më tepër. Unë flas si trajnere, unë i kam trajnere, po edhe ti duhet ta mendosh diçka të tillë. Po faktori fushës është thjesht zakonisht i rëndësishëm. Padyshim, ajo është në Tiranë, por problemi është që si do dëshiroje ti të ndeshesh me Flamurtarin në gjysmëfinale. Në gjysmëfinale unë do kisha dashur që ekipin më të fortë ta kisha që në fillim në thonjza, në gjuhën pak popullore, ta hiqja qafe që në fillim. Po nuk e dhe për mund të heq qafe ajo. Edhe s'ka problem. Gjërat pastaj. Jo, për mua është më mirë që në fillim përballjet o fitoj o hum, o dal o iki që në fillim. Atëherë pse e bëni luftën gjatë gjithë kampionatit që të kapni vend? Për të zënë vendin. Për të zënë vendin. Unë e kam zënë vendin dhe kur unë zë vendin e parë në fushtime, kam besim të jashtëzakonshëm pastaj edhe. Kur zë vendin e dytë dhe të tretë. Unë kam zënë në vendin e dytë dhe të tretë. Domethënë, shiko, unë kur kisha Partizanin, realisht nuk dola asnjëherë në vend tretë, dola në vend dytë gjithmonë. Por fakt, pra dhe prandaj po ta them nga eksperjenca ime, faktori fushë shumë i rëndësishëm. Dhe kur neve siguronin vendin e dytë, e kishim psikologjikisht vajzat ishin shumë mirë dhe thonin, shiko, në fund fundit Tiranën do ta rrafim sepse jemi fushton. Dhe kur niseshin për Vlorë, që kur dilte vendi i parë, thoje, sido që të jetë, unë finalen e fundit e kam Vlorë. Dhe që aty ishin rënduar vajzat psikologjikisht. Dhe prandaj po them që është faktori fush, sot është shumë dominant, dhe faktori fush në Farije Hoxhi
është një 50% i fituar që në fushë i Tiranës, sepse kanë një fushë të jashtëzakonshme, një tifozëri të jashtëzakonshme brënda. Na u dha kronika dhe desha që ishte te Farioti me 20 ca pikë fitoi Beslidhja. E di, e kam parë ndeshje, e kam parë që është prezant. Un flas, domethënë në opinionin im ky është në atë që ndjej si trajnere, mund diskutojmë gjithkohës. Un personalisht un do të bëja një pyetje lidhur me këto dy ndeshje që kanë luajtur deri tani tre në fakt, sepse është dhe finalja e Federatës, Kupës Federatës, është kampionati në dhjetor, është dhe Kupa e Shqipërisë e Republikës në Shkurt, në fund janarit. Pra Tirana Beslidhja në këto tre ndeshje, si ti janë dukur dhe sa gati janë pra paktën Tirana që të shkojnë Aslan Rusi në fushën e Beslidhjes dhe ta mundi, nëse do ta mundi. Tirana, për mendimin tim, duhet të përdorit qik më tepër, duhet të bëjt qik më tepër rotacion, duhet mos i lodhje shumë litarët, sepse nuk do të arrit do ta përbaloj Beslidhjen. Beslidhja ka tjetër freski, sepse ka lojtarë, ka paktën tre lojtarë, që kur i ndronë, nuk i bje ritmi, kurse Tirana, ose trajneri, Karaj, e shikoj që është qik shumë skeptik për t'i dhënë minuta, për t'i dhënë hapësira, qoftë edhe 3-4 minuta për të pushuar lojtarëve të cilët ai në një farë mënyrë nuk i kanë kondicionin e duhur fizik. Dhe kjo gjë i jep, pra ai duhet të tentojë gjithçka për gjithçka në këtë momente për të përballuar vrullin që ka Beslidhja. Beslidhja ka më të plot skuadrën, sidomos me lojtarët vendas, sikur vendor plus amerikanët, i ka cilësi, pra ka më mirë akoma ekipin nga vjet. Ka marrë dhe një mësim shumë të mirë afrimi nga e vjetshmja, çka do të thotë që e ka qepur skuadrën për të mos i lënë vetes asnjë lloj gabimi. Dhe mendoj që është më pra nëse trajneri Karaj nuk do të përpiqet të ndryshojë, të japi çik më tepër freski, të japi çik më tepër rotacion, të japi çik më tepër ritëm skuadrës së tij për të pushuar të gjithë, nuk do të jetë e njëjta, pra ka superioritet Beslidhja dhe jo më kot, është në vend parë, por nga ana tjetër ka një entuziazëm dhe një fanel të tillë që e treguan në finalet të kupës që ditën ta mundin dhe t'ja marrin trofeun, pra i kanë marrë Beslidhjes dy trofe shumë të rëndësishme, mua në kampionatin vjet dhe kupën. Ndërsa Beslidhja mori atë kupën e Federatës që në fund ditës ishte ai fillimi, s'kishin akoma ritmin e dur skuadrat, pa dashur të krijoj alibi, por në vazhdim të saj, unë personalisht, po t'isha në vend të po të mendoj si trajner, unë do doja ta dominoja këtë ndeshje duke parë mësimet që i ka dhënë Tirana, do doja ta dominoja Tiranën pa bërë asnjë lloj llogarie se çfarë vendi do dali vend 2, 3, 4. Nuk do doja të dija fare, domethënë në çdo lloj momenti më vinte përballë do doja ta dominoja për të treguar superioritetin dhe pse është superior gjatë gjithë kampionatit, pse realisht është ka një superioritet të dukshëm përballë skuadrave të tjera. Por mendoj që Kandi, pra Tani Karaj, duhet të ndryshoj, pra duhet ta organizojë ndryshë skuadrën nga gjithë faza e kampionatit. Mbase nuk ka shumë besim tek forcat që ka, tek lojtarët e storit, tek klientët e dyta që ka, por duhet të ketë çik më tepër besim pasi në fund ditës kam idenë që mundet ta nxjerrin, t'i hapin shumë probleme, pra nuk duhet bëj parashikime, por t'i çojnë ndeshjet me shumë probleme përballjet me Beslidhjen, nëse do diskutojmë det për det me Beslidhjen. Mirë, kaq për meshkujt, pra të shtunën në orën 18 do të keni mundësi ta ndiqni në RTS Sport drejt për së drejti. Do të kalojmë tek Euroliga, sepse dha ata luajnë këtë javë, javën e fundit. Një javë e fundit që do të diskutojë skuadrat që do të kualifikohen direkt në play-off, kush do të mundet të ketë avantazhin fushë, por dhe skuadrat që do të kualifikohen në play-in. Ne ndjekim kronikën dhe kthehemi për ta diskutuar. Kemi mbërritur në javën e fundit, ajo që do të përcaktoj skuadrat që do të hynë direkt në play-off, ato që do të kenë avantajin fush dhe ato që do të kualifikohen në fazën play-in. Betejë më e madhe duket sikur është poshtë teksa tre skuadra luajnë për një vend. Formula për këto tre skuadra është e thjeshtë. Efes kualifikohet nëse mund Crvena Zvezdën, Partizani Beogradit kualifikohet nëse mund Valencian dhe Efes humbet, dhe Milano kualifikohet nëse mund Makabin dhe Efes me Partizanin humbin këtë javë. Ndërkohë që kush luan për një pozicion më të mirë në fazën play-in janë Virtus Bologna me Baskonian kundër njëra tjetrës këtë të premte në orën 20:30, e cila do të transmetohet në RTS Sport. Qëllimi është që të jenë sa më lartë dhe të kenë nevojë vetëm për një fitore për të kualifikuar dhe jo dy.
Maccabi ka ende shpresë si të ngjitet në 6 vendet e para që të kualifikojnë direkt në play-off. Mtej nga vendi 2 deri tek i 6-ti luftojnë për vendet 2, 3 dhe 4, me të cilat do të kenë avantazhin fushë në play-off, ku aktualisht ndodhen Panathinaikos, Monaco, Barcelona, Olympiakos dhe Fenerbahçe. Ndërko Real Madrid qëndroni vetëm në vendin e pari kualifikuar, dërsa Valencia, Zalgiris, Bayern Munich, Crvena Zvezda, Lyon dhe Alba Berlin janë eliminuar nga gara për kualifikim. Okay, dhe njerë bashkë në studio, tani për të folur për Euroligën, t'i kushtojmë pak më tepër minuta se ndoshta në emisionet e tjera. Është një javë shumë interesante, java 34, të fillojmë me nen, një javë ku do të caktoj pra play-offin, avantajin fush, por dhe play-inin. Ne shojmë renditjen, pra me Real Madridit nuk kemi çfarë diskutojmë, sepse është në vëndin e parë prej javësh. Panathinaikos vëndit 2, me pik të barabarta me Monakon dhe Barcelonën, ndërkohë Olympiakos vëndi 5 e Fenerbahçe vëndi 6. Për momentin këto 6 skuadra kualifikohen direkt në play-off. Mtej, Maccabi, Baskonia, Virtus dhe Anadolu Efes janë për fazën play-in dhe Partizani dhe Milano luftojnë për të hyrë në fazën play-in, pra për të siguruar dy vende që do të jeni 7 dhe 8. Pjesa tjetër poshtë janë të eliminuar. Kjo është renditja pas javës së 33. E fillojmë nga play-ini, sepse ai ndoshta ka më tepër interes. Ashtu si dhe 3 skuadra për një vend. Ose dhe javën e kaluar ishin 6 skuadra për një vend. Por, duke qënë se ranë, pra pati par në ndryshe i bëm do grajtja vësi kaluar, sepse me nduam për shumë dhe Efesis do e kalon dhe do të Fenerin e tjera me radhë, ose më ndeshe shumë e fort. Erdi puna, Efes, Anadolu Efes fiton me Fenerin dhe Partizani, pra Partizani po Olimpia me lunde me Bolonjën, apo jo? Partizani fitoi me Berlin, Alba Berlin, Alba Berlin po, dhe Milano fitoi me Virtusin. Me Virtus, me Bolonjën. Pra, këto tre skuadra arritën të fitonin dhe të mbanin ritmin, pra që të mos... Por, unë e shof në mendimin tim, dëshirë do të kisha Partizani të dilte në futeshe në play-in për vetë atë tifozëri fantastike që ka dhe për mënyrën se si luan për atë trajner që nuk ka nevojë për komente, por e shof shumë të favorizuar Anadolu Efes, pra Efesi luan me Crvena Zvezdën, luan në shtëpije, Crvena Zvezda tashmë ka nisë pushimet, pra praktikisht ka mbyllur gjithçka me Euroligën dhe mendon për kampionatin e vetë të gjitha me radhë dhe gjitha ato llogari që i dhamë edhe në kronik, duken pra kjo kualifikohet nëse fiton po dhe humbet, pra shumë të gjitha skuadrat përveç Efesit varen nga fati e Efesit, si do dali Efes në ndeshjen me Crvena Zvezdën. Pra Olimpia me Milano mendon, po fitova, mirë që duhet fitoj, po dhe duhet të presi të humbasin të Partizani nga e tjetër, mirë që duhet fitoj, por dhe duhet presi të humbas Efesit. Kurse Efesit nga në fund ditës ka vetëm një detyrë që të fitoj, pra nuk bën logarit tira dhe me Zvezdën, kjo është fati vetë që ka një ekip që mendoj që do të dominoj. Nuk e di se sa do të luftoj pra Crvena Zvezda për llogaritë Partizanit, nuk besoj se do të jenë kaq dashamirës lojtarët pra klubit pra Crvena Zvezda për t'i bërë nder Partizanit, pra pasi dihet rivaliteti i tyre është rivalitet pa kompromise, nuk pavarësisht në nacionalitetit, pra ata nuk do ta preferonin kur Partizanit të shkonte atje, por ta merrnin aty në ta merrnin me vete dhe tonin fund ditës të dy u eliminuam. Kjo e mendoj unë është për të parë me shumë interes, por unë e shoh Efesin goxha të favorizuar, sidomos edhe me ritmin dhe me ndeshjen që ata fituan përballë Fenerbahçe. Përballë Fenerbahçe në fushë të Fenerit, nuk ishte e lehtë, nuk ishte pak ajo neshë për ta fituar. Okej, vijoj me skuadrat, kush kualifikohet dhe kush del? Unë jam tifoz me Realin realisht, mbas Bayernit, se ne jemi gjithë familja ne jemi Bayerni u eliminua. Bayerni u eliminua, që unë jam tifoz me Realin, por me Bayernin dhe me Lakers. Por duke qenë se jam me Realin, mendoj që këto të tjerat po jam tifoze pak me Partizanin për shkak tifozërisë, trajnerit që është ekzemplar. Mendoj që mund do kisha shumë dëshirë të dilte. Kisha shumë dëshirë të dilte, po pak të vështirë shoh edhe unë situatën, më ndryshe nga po se di. Si do të zhdukur Euroliga këtë viti? Dhe nëse mund na zbulosh diçka nga detajet që ne po diskutonim tekse ishte kronika, pra detajet e reja që hyn tani edhe në gjykim. Euroliga është ka nivel shumë të lartë, më thën drejtën. Do të thën
Unë çfarë shoh në televizor, preferoj më shumë të shoh Euroligën se NBA-n. Por kur shef NBA-n live, pastaj ndryshon komplet opinion, domethënë dhe thua që komplet gjë tjetër. Por Euroliga ka nivel shumë të lartë. Domethënë fakti nga shikueshmëria, tifozëria, mënyra e organizimit, buxheti i lartë që ka shkuar, domethënë gjitha këto tregojnë rezultatet që po japin. Por edhe duke qenë se cilësia është rritur shumë dhe fillojnë pasaj dhe ato dhe kërkesat pasaj rriten, polemikat janë të mëdhaja se në fund fundit se cili do të justifikoj punën e vet. Dhe me lidhje me gjykimin. Dhe diku do dali dhe unë aty deja po. Dal dhe diku do ankohemi pak se do po. Të justifikojmë. Dhe konkretisht dje është bërë një konferencë kurioze ishim se thash unë duke qenë se jam edhe me edhe trajner dhe arbitër në fush, edhe i ndjekim. Dhe është bërë një konferencë dhe me arbitrat, me trajnerët e Euroligës dhe me disa arbitrat e Euroligës dhe ishte vendosur një regull që atë challenge-in që shofin, nuk duhet, nuk lejohet më që ta shofin në çdo moment për jo sportivin, por do lejohet vetëm 2 minuta të fundit të lojës. Dhe tjetra ishte që nëse trajneri ka të drejtë vetëm 2 challenge për të parë, nëse një të parën e humb, të dytën nuk ka të drejtë ta kërkoj më, e humb automatikisht. Nëse ka të drejtë me të parën dhe fiton, ka të drejtë të kërkojë edhe të dytën. Kjo ka qenë në fakt, nëse ka humbur të parën. Ka qenë po e kanë riseksuar më shumë në mënyrë që të mos të bëhet. Mos vonohet loja. Po, dhe Obradovic e vuri theksin shumë fort që nuk mundemi arbitri jep një vendim, ne nuk mund të shkojmë sepse është bër ato e quanin shumë të vështirë, ai e tha në gjupak të rënd rënd fare, domethënë që mund të shkojë çdo moment, arbitri jep një vendim dhe shkon e kërkojnë dhe e kthejnë, nuk ka, tha, nuk ka kuptim më kjo punë, tha, arbitri dha një vendim, ne zbatojmë, ikim, vazhdojmë. Nuk mundet çdo gjë të kërkohet, tha, dhe lojtarët në çdo faul që japin, fillojnë dhe shohin ke arbitri, tha, dhe e bëjnë gjithkohë kështu. Po, edhe tifozët kanë filluar. E është bër e pa supertushme kjo. Edhe ndeshjet po shkojnë mbi 2 orë vetëm prej. Dhe kjo ka humbur atë përqendrimin, ajo shtyhet dhe diskutohet. Është njësoj si tek futbolli, ai e shef aty rrim me minuta të tëra. Ka dhe probleme teknologjie, do mirë kanë të teknologjia nuk arrin do ta ofrojë. Mundet ta çdo moment, tha se si e shef syri jot live në reagimin e menjëhershëm, tha dhe çkosh ta shofësh aty, tha. Edhe kjo këto e kishin i vund theks shumë dhe për mua është shumë e rëndësishme. Ajo që mua më bëri përshtypje ishte mënyra e komunikimit që kishin trajnerët me arbitrat. Shumë paqësor, shumë i komunikueshëm midis njëri tjetrit, pavarësisht tonit që kishin her pas here trajnerët, por diskutimi midis njëri të dyja palëve çon në përmirësim, gjë që tek neve kjo mungon shumë edhe. Okej, okay. Ku që një batutë fundit sepse jemi në fund. Jemi në fund. Ndeshja më e bukur në fakt e kësaj jave është Olympiakos Fenerbahçe. Është shumë e rëndësishme sepse Feneri nëse mundet dhe Maccabi fiton me Milanon, ka për të zënë dhe kështu që indikon shumë Fenerit, sepse indikoi shumë humbja me Efesin. Efesi ka bërë një hop cilësor këto ndeshjet e fundit, ka bërë disa fitore rresht edhe kjo do ta tregoj edhe ndoshta edhe me Zvezdën, për Partizanin që ju e dini që un jam për Partizanin, por e ka shumë të vështirë. Duke qenë që ai ka pasur një mungesë shumë të rëndësishme, Lidej, ka munguar disa ndeshje për arsye familjare që ka qenë në Amerikë dhe ka ndikuar në rezultatet e Partizanit. Panathinaikos vulos edhe vendin sepse luan me Albën e Berlinit në fushën e vet, kështu që e ka vendosur vendin e dytë. Euroliga është dhe do të fitoj thellë pra Panathinaikos, kështu që do ta mbaj vendin e dytë. Patyshim. Okej, okay, miq, kjo ishte gjithçka nga 24 sekonda. Unë ju falenderoj të ftuarit që ishin bashkë me mua sot, diskutuam për kampionatin shqiptar dhe Euroligën. Mos harroni impenjimet që ne kemi pra në Euroligë të njëjtën dhe të premten, por padyshim te kampionati shqiptar në orën 18 të shtunën Beslidhe Tirana, një finale parakoshme që mbyll dhe sezonin e rregullt për meshkujt. Ne do të ritakohemi të njëjtën e ardhshme, deri atëherë bashkë mirëpafshim.